festa e fundit me atë siu në Ronaldo si unë, ishte shumë originale, pa par në asë një vënd tjetër. Përveç se për edhe gjysma e kampionateve <gj�jë> në përbot, me gjitha të mishtetashtë le të themi mirë mëgjes, përveç atyre që sa po zgjuan, edhe kolegu ton Alfred Guraj për apsirën ton sportive, mirë mëgjes. Po si jemi, më Mirë, yes, mirë, mirë? duke u marrë me sport, me politik një konsier, por mirë. Sport dhe politik, ti si gazetar, apo është sporti politik? Në fakt është bërë sport politik dhe unë duke i shënë gazetarë sportin, që jemi përfshirë, duham apo nuk duham, jemi përfshirë shumë thellë, ndoshtë edhe të politika. Absolutisht, këshu bëndë gjithë dhe emigrojnë, përstaj, Alfred, ndaj, kujdes këto ditë, se janë ditë vendimtare, këshu janë si ditë, në fakt, edhe për Armando Dukën, për ndoshtë edhe për Erion Velien. Si është situata e asaj përplasje që dikur kulmoj edhe me dinamit, flasë për javën e galuar, tani presopozojt të kulmoj me një pozicion. Dhe kulmoj pikërisht në ditën e partë të javës së kaluar, ditën e hënë, urojmë që kjo e hënë të jetë me qetë. Dhe ndoshta deri diku ato përplasje që kemi parë gjatë javës së kaluar të mos përserit e me, të pak të mos ketë, edhe përplasje le të themi verbale apo akuza, mm -hmm. por ka qenë qen një javë shumë shumë intensive se i përket të diskutimeve, debateve, zhvillimeve, njarjeve. Kemi parë jo vetëm diskutime apo përplasje vetëm në, në Tiran, mm -hmm. por edhe në Rethe, kujtojmë tu Korçën, Gjirokastrën, Fierin, pasi janë zhvilluar uh, zgjedit për shëqatat rajonale, apo asamblet e futbolit të shëqatave rajonale në këto qarqe që unë përmënda, uh, pavërsisht, leta themi akuzave apo përpjekjeve të kreu të bashkisë të tiranës e rion velie, apo dhe personajëve të tjertë politikës, duke përfshirë këtu edhe ministrat Peleshi apo Kumbaro për të ndryrë në Korç apo në, në Gjerokaster, duke të se deri tani sërish është pikërisht kreu aktual, apo leta themi pala që, që përkra kreu në aktual, Armand Duka mm -hmm. që më vazhdojnë, leta themi nëse do e cilësojmë që të fitojnë apo të korrinë sukses, pasi uh, janë zjedhur edhe përfajsojës apo delegatët që kanë dalë nga këto shëqata rajonale dhe dheri të duket si kur shumica vazhdojnë të jene në kraun e Zotit Armand Duka, pra kreut atë aktual... Që duke këtë qëlloj kocë ka forë Duka edhe për Ramën dhe Velinjën? Në fakt për Ramën e kështë e treguar para 4 viteve, pra në vitin 2018, kur kandidoj për balë të ndjerit bashkim fino, por këtë herë duket se Rama duke qënë se nuk ja dolin, do shtë të në vitin 2018, këtë herë provoj me kryetari në bashkisë të tira në Serion Velije, pra duke fudur atë, për të kundështuar në një farë mënyrë e Armand Dukën, por edhe këtë herë duke të se për momentin të pak të në syrin tim, duke të se... Ma, pak më i rëzik shumë Velije, no do të presi, dit fundi, do presi dit. thoya, dhe ditë në fundë. No Doja të thoja dhe këtë që Velije... Kënë minut në ndhjet, do të të regojt më i rëzik shumë, do shta pas edhe i tritoli pa se ndë nuk e dim, ndë nuk mund të bëjmë, le të thejmë i apo prokurorin, për të thënë që ka prapavi politike apo lidhet me pozicionin e, e Zotit Duka, por shpërthimi ati tritoli, naturisht që e le ta themi e tjetërson komplet beteje nga jo e vitit 2018, pasi, si gjithë, djetë përdorimi landve eksplozive apo kërcenimeve të tjera, naturisht, kjo kryon edhe një precedent të rezikshëm, gjithmonë nëse ka lidhje, si që theksova me ka prapavi politike, me pak fjallë. E kuptoj. Më gjithatë, uh, leti lem këto loj përplasisht dhe të kthejmit e kato sportive në fushën e blerë të tifozot e Tironës, të cilët duket se ka një uh, ndari në këto momente, me cilin nga presidentët e ekipit të tyre tjenë, nga aksionerët, kanë festuar më gjithatë një fitore shumë të rëndësishme me kuksin. Në fakt, duket se... Uh... Sepse duhet të eksuar që Tirana është ekipi nështë ta më i përfshirë në këtë uh, BTE, pasi uh, dhe kretari bashkisë të Tirana, Serjo Velje, ka uh, bashkia Tirana, në fakt, zotron 34% të klubi Barë dhe Blu, por duket se uh, këto në gjarje, pra, nuk kanë dikuar as pak në, në ekipin e futbolit, pasi këtë fundjavë, Tirana ka fituar bindëshëm da i Kuksit, nda i rivalit të drejt për drejt, për titullin kampion, duke qënë se veri lindorët uh, për para këti takimi vinin uh, si skuadra e pozicionuar në, në vendin e dytë në renditje, por uh, Barde Blut triumfuan bindëshëm me rezultatin 4-0 duke u shkëputur tashmë nga kukësim si me nëtë pikë. Si interi praktikisht pik. edhe tirana, me zi, Na, me zi. Gjithmonë do të përmendet të interi edhe kur bëhet krasime me, me ekipe të kategorisë uh, superiore. <laughs> Gjithë si duhet të teksuar që uh, Tirana me, me fëtore e djeshme ndaj, ndaj Kuksit i ka dhe një, një sinjal shumë të qartë, uh, jo vetëm Kuksit, por edhe ekipeve të tjera, duhet presim uh, takimin e lachit gjatë ditës e sotme, për balë do të ketë partizanin, një ekip tjetër kryoj qytetas me partizanin që në një farë formë ndoshtë asot mundi bëj një nderë rivalve të tyre të përjetëshëm tiranës, nëse arrin që të ndalë pikërisht Lachin, mm -hmm. qoftë edhe me një barazim, do të linte diferencen me, me tiranë, mes tiranës dhe Lachin në kuotën e 8 pikëve, gjithmonë nëse delë në do, barazim. Po, një diferencet tilë për kampionatin shqiptarë, Pra 10 pikë, po themi, është apo... e rekuperushme, apo... Në fakt, sezoni i kaluar nga të që është mos, e rekuperushme, në mësë... Mi afton të kujtojmë pikër ishtë vlaznin, që në dy fazat e para të sezonit të kaluar ishte shumë e shkëputur, por në fund triumfoj të uta edhe pse gjithë e dimë se si shkoj me, me pikët barabarta, uhum. apo me, me dy avë apo tre avë nga fundi, kur ishin katër ekipe në garë për titullin kampion. Në të rishë, nëse kampionati Shqiptar ka ditë shka, një gabim apo dy gabimen dhe të gjitha ekipet të afrohen, ose <coughs> mund të rëzoj shumë poshtë në, në renditje, <coughs> nëse bërë një gabim apo dy. Tirana e këti sezon i ka treguar që, jo se nuk ka gabuar, por e ka bërë ditë shkatë të, të tilë shumë pak, dhe nëse vazhdojnë me këto ritme, aqë më te por kur përbaljet me ekipet uh, rivalem, ekipet direkte për titullin, i ka rritur ti, t'i fitoj, atër e shumë e vështirë për ekipet si Kuksi apo Latë, që ndoshta dhe duke përfshirë këtu edhe Vlaznin, e shumë e vështirë dhe do tjetë shumë e vështirë për të rikuperuar pikë ndaj, ndaj Tiranës. Aqë më tepër, duhet të eksuar më atë që të regoj pikërisht ndaj Kuksit në, në sfidën e djeshme. Një futbol të bukur, spektakolar, me raste pa fund, mund të kështë nuar shumë më tepër se sa 4 gola, si do në pjesën e parë, pasi rastet kanë qenë të pa numër mm -hmm. Nga nga tjetër, Kuksi duket se sërish vuan finalizimet, pa vërsi se afrojnë një, një sëllmu si Vasil Shkurtaj gjatë merkatos uh, këti muaj, pra merkatos e por sërish duket se vuan finalizimet edhe ndaj tiranës pati edhe Kuksi rastet e veta, si do në, në pjesën e parë por nuk mundi që ti ti të ato raste. Ndoshta ky sezon Kukësit do t'i shërbejë më tepër për konsolidimin e skuadrës dhe ndoshta sezonin e ardhshëm flas për konsolidim pasi ka dhe shumë lojtar shumë lojtarë të rinj që ndoshta nuk e kanë atë eksperiencën e dur në kampionatin shqiptar. Le të shpresojmë mos të ndryshojnë për në Londër direkt edhe këta çunat. Në fakt po të ishin kuksian, besoj mund do bënin, por de qart, de qart. Në qartë, në qartë. Sigurisht. Do uh, le të flasim për një aspekt tjetër, po zbresim te çështja e Merkato. Sigurisht uh, në Shqipëri kjo merkato është fjalë kështu si e huaj akoma, me qëra fjallat e këto përplasjet politike për fëshë fën, pash që edhe presidenti i flamurtarit, një që e mori i flamurtarit në kompetitiv në Super League dhe për rogat në kategorinë e dytë, kishtë diçka për thënë. Sinani Drizi gjithmonë ka pasur diçka për thënë, edhe kërë gjarët ka shkuar shumë. Leks kishtë për dhënë, për diçka për thëna kishtë. Në të edhe kërë gjarët ka shkuar... Respekte për atë, si a doli ta marit një. Kërë gjarët shkuar në një farë mënyre mirë, po e themi në, në futbolin shqiptar, në sportin shqiptar, Sinan Nani gjithmonë e ka patur ditë shka për të thënë, mm -hmm. a që më të e për tani që gjërat nuk më shkojnë në aspak mirë edhe naturisht edhe i Drizi. Po tani si funksionohet me këto me presidenta, për shumë, për shumë, a mund të ndodhi si me tre njëtë, ku janë kaqë të dështuar të eqin dorë, për shumë? Bë, kjo pas të e varet nga, nga Karakteri i ka, presidenti, sa më varët, sa më... Nuk ka bordë administrimit e ka vetëm një... Naturisht që ka bordë administrimit. Brandar marketi. Fakt, Sinan Idrizi dhe edhe rasti flamurtarit është krejtësisht në pasi Idrizi nuk është presidenti, ta themi, pasi ka dhe bashkia aksione, nuk është aji presidenti legjitim dhe lufta, po, po e qoj unë, që ka bërë vazhdimisht Idrizi kjo ka qenë ndaj bashkis që të merte të blindet gjitha aksionet e klubit Blinte. futbolit uh, flamurtari, dhe këto përplasim pas qënë edhe... E, e qënë flamurtarin atje ku... Atje ku atje ku për shkëllqen dretë kategorisë të tretë. Mi që për të rikëtujer merkat ose si para qitet ajo në Shqipëri dhe në kampionatet kërësorë europiane? Në fakt në, në Shqipëri duket se ato mungojnë ato goditjet e, e ditës e fundit, sot në fakt është e dita e fundit e merkatos, të pakten zërat, e, zërat nuk ka se i përket që nëse mund të presim apo jo goditjet e mda. Ska gëllu nukët e janarit, asë në futbol. Disa levizje i kemi patur, naturisht Sabin Lillaj të Dinamo, Sherif Kalaku të Partizani, mm -hmm. e, gjithashtu Dinamo ka afruar Reginaldon, Denison nga Vaçdena, ku me po ejtë si në emrat brazilian kota, e ndërkohë këputësara atje, për këtu është futbolistë. Në fakt, kampionati shqiptarë ka një të mirë, se mbleth i jep mundësin shumë futbolistëve, të cilët, ndoshta në kampionatet të tjerë, ndoshtë ta hasë nuk aktivizohen, por rikmen, kërë her pas herë në kampionati shqiptarë, bëjnë mirë me raste në disa ekipe, por rasti Reginaldus në fakt duhet të teksuar që ka bërë mirë kampionati Shqiparë, në okay, ndoshta do të andimoj, në ndoshta dhe Dinamon mund të andimoj në marrin e rezultateve pozitive, apo le të themi për ndryshuar disia të ecurin e dy fazave të para, pasi të rendeshet e sot me mbyllin edhe fazën e dytë. Po e më të lakuar të Europës, mos kemi në surprizë, Në fakt, në Europë ndoja ta me një emër, le ta themi një lajm shumë të mirë në fakt, hmm. Christian Eriksen. Ba. Ah, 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 më në fund ka duket që është interes të filloj me një lojtar të tjetër. Jo, në fakt nuk është me interes Eriksen, <laughs> okay. duhet të eksuar është lojtari më i ri i Brentford. Ronaldo i vjetër. Në kampionatin. Nuk më i interes po. Jo, në, për në fakt për interesët është të gjithë të, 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 të gjithë besoj pavarësisht ekipit që simpatizon të gjithë mendoj se janë pak tifoz me, me Eriksenin sidomos pas asaj që ndodhi në në European dhe pas e se një gjarë e leta themi që fatë mirësisht uh, shkoj mirë, në fund pas atyre minutave të tëra vujtje, për e por edhe për gjithë tifozët e futbolit. Mm -hmm. Lajmi mirë është uh, Danezi, është rikëthyër të, të... Pa ka një garanci nga mjekët që nuk... Uh, natyrisht, një. ka firmosur me, me Brentford, është lajmë i orve të fundit ky. është rikëthyrin në karierës ati, apo është a... rënje? Si, si dhe konsiderojë? Nuk mund të flasim ende, por natyrisht që të firmosur me një ekip, a që më tepër angles, uh, duhet që të plocosht shumë kushte, le uh, të themi, edhe shëndetsore, fizike dhe të gjitha. E rikëthyrin i fakt ka mbi uh, një muaj që ka nisur stërvitje në mënyrë individuale, para pak ditësh është stërvitur edhe me ekipin e Ajaxit, naturisht vetëm uh, duke u stërvitur, dhe tashmë uh, mjekët i ka dhe në okay, që i mund të rikëthet në fushën e blertë, mund të, të luaj, dhe kjo ka si edhe firmën e ti me ekipin e Brentford në, në Angli, duhet të eksuar që bët i pari lojtar që lua në, në Premier League me një aparat në, në zemër, pasi uh, më, më heret ka vendosur, ka luetur me këtë aparat edhe dale i blind, por në, në Hollandë ka qënë tek Manchester United, mbrojtësi dhe më pas është transferuar pikërisht te Ajaxi dhe vazhdojnë të luaj pikërisht me, me një aparat të tillë në, në zemër. Ndërko që Erik Sen bëhet futbollisti i parë që luan në Premier League me një aparat që e ndimon atë pikërisht për le ta themi uh, absolutisht. Për të që në gjendje sa sa më të mirë. Për të mos rrezikuar. Për të mos rrezikuar as pak. E, dhe e theksova që ky është një një lajm shumë i mirë, jo vetëm për mbështetësit e Eriksenit, por për të gjithë, le ta themi ata mbështetësit e dhe dashamirësit e, e futbollit. Absolutisht. Emra të tjerë përveç tash e themeve, na duhen emra, ka pasur? N në, fakt nuk ka emra shumë konkret në Itali, janë bërë ato lëvizjet e, e vogla, e, Interi